Tensionohet situata në veri të Kosovës, Berisha po dhunohet haptazi ligji dhe rendi një vendi të lirë dhe të pavarur. Ish-krye ministri Sali Berisha nëpërmjet një postimi në Facebook ka reaguar për tensionet në veri të Kosovës që po vazhdojnë prej disa ditësh. Berisha shkruan se po dhunohet haptas ligji dhe rendi një shteti të lirë dhe të pavarur nga skenar destabilizues që ka arkitekt Aleksandr Vučić. Ai po ashtu ndër të tjera i bëri thirrje BE dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që të dënojnë këtë skenar pasi sipas tij Vučić kërkon të dështojë pa filluar negociatat mbi propozimin franko-gjerman për marrëveshjen midis dy vendeve. Ja dhe postimi plot. Ballkanizimi i diplomacisë ndërkombëtare nuk është zgjidhja. Të dashur miq, prej disa ditësh në veriun e Kosovës bandat armatosura serbe po thuhet edhe mercenarësh Wagnerit kanë bllokuar me barikada rrugët të vend kalimet kufitare, duke e dhunuar haptasi ligjin dhe rendin e një vendi të lirë dhe të pavarur. I gjithë ky skenar i rrezikshëm dhe destabilizues ka si arkitekt kryesor Aleksandr Vučić. Ky skenar realizohet në një kohë kur dy vendet kryesore të BE-s, Franca dhe Gjermania, të mbështetura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë paraqitur një plan për një marrëveshje me gjasa më të rëndësishme deri sot midis Kosovës dhe Serbisë. Askush përveç Beogradit dhe Kremlinit nuk mund të jenë interesuar për zhvillime të tilla dhe të përfitojnë më shumë se ata prej tyre. Por ajo që është e pa precedent, është mos dënimi, madje edhe një farë justifikimi me heshtje i zhvillimeve në veriun e Kosovës nga faktorin ndërkombëtar, përfshirë këtu të deleguarin e BE-s dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë, por i kujtoi këtu heshtjen jo parimore ndaj sulmit me bomba kundër gazetarëve dhe ekipeve televizive të Prishtinës në Rudar, plagosjen e policit nga bandat armatosura në veri e të tjerë. Krimi i des indiferencës ndaj veprimeve të banditëve dhe kriminalëve të armatosur serb, që bllokojnë rrugët, sulmojnë me armë zjarri policin dhe hedhin granata ndaj mediave, shpreh në këtë rast fort delikat një lloj ballkanizimi të diplomacisë ndërkombëtare, një gabim jo i vogël ky me pasoja të shumanshme nga i cili përfitojnë vetëm bandat armatosura dhe arkitekti i skenarit destabilizues Aleksandr Vučić, i cili kësaj radhe po i përdor ato me qëllim që të siguroj pozicion serioz franko-gjerman. Asnjë marrëveshje, asnjë proces nuk mund të arrihet duke u mbështetur apo mirë kuptuar aktet antiligjore të bandave të armatosura dhe veprimet e tyre kriminale që dhunojnë rendin dhe ligjin. Tolerimi i tyre hap një spiral shumë të rrezikshëm, moleps klimën e bisedimeve për marrëveshje, dëmton imazhin autoriteteve të Kosovës para qytetarëve të saj, por edhe të atyre ndërkombëtar, pasi shpreh një lloj ballkanizimi të diplomacisë së tyre që nuk ndihmon, por dëmton procesin e dialogut dhe negociatave, duke e dënuar me forcën më të madhe veprimtarinë kriminale të bandave të armatosura serbe në veri të Kosovës të orkestruara nga serbomadhi Vučić dhe duke mbështetur fillimisht të drejtën e qeverisë Kosovës për vendosjen e integritetit territorial në mbarvendin. Ju bëj thirrje Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës të dënojnë skenarin destabilizues të Beogradit në veriun e Kosovës dhe të cilin presidenti Vučić kërkon të dëshmoj pa filluar negociatat mbi propozimin e fundit franko-gjerman për marrëveshje midis dy vendeve. Sikundër i bëj thirrje Kforit përmbush gjitha detyrimet e tij për t'i dhënë fund kësaj situate të krijuar dhe orkestruar nga Beogradi. Së fundi shtoi se pavarësisht nga kërcënimet dhe përpjekjet e Beogradit për destabilizim, situata e Kosovës është padyshim e garantuar nga NATO, prandaj u bëj thirrje autoriteteve të Kosovës, të cilat në interes të vendosjes dialogut kanë dëshmuar fleksibilitet dhe përgjegjësi të lartë në qëndrimet e tyre, të vazhdojnë të japin të gjithë ndihmën e mundshme dhe të mos lejojnë që spirali dhunës të zëvendësojë dialogun dhe perspektivën e marrëveshjes së rëndësishme, jo vetëm për Kosovën, por edhe për të rajonin, shkruan Berisha.